Përshneti e miqë, sot kemi pasur një ditë ndezur, e, një luft të vërtet përfuajse në kuvënd, ku deputetet e foltores e, janë përleshur me përfaqësus të pozitës, duke bërë letë themi një akt pa precedent e, më përpare në Parlamentin Shqiptar me Neve kemi parë hedhje bojë, hedhje vedhës, por flaka flakadanët dhe përthaj përleshjet përfuajse fizike, shkatrimin e sadhës është një rasit cili nuk është se e, jemi mësuar e, që të ndodhë. Madhje, madhje është hera e parë, është hera e parë që të ndodhë. Kjo në faktë tërgonë dy faktorë, së pari tërgonë dëshurimin e opozitës e pa aftë për të mbledhur njërës në shesh, e ka zhvendosur betejën e saj në salën e parlamentit. Por edhe këtu e ka zhvendosur jo me idet e saj, por e ka zhvendosur me përplasjen fizike. Me përplasjen fizike. Atë që do të donë të realisht të bënë të në bulevard, po e bënë në salën e parlamentit. Mirë po kjo në fakt qonë ujë në mundirin e edhiramës. Azi më nuk do të donë të Edi sa të tregonë të se qëfar bën e, opozita dhe nga kush prite që të drejtohet vëndi në rast zgjedhjesh. Naturisht që kjo bën spektakel, njerëzit dëfrehen ku shikojnë për të tila, bën lajmë, kemi klikime, mirë po problemi është që nuk në dimojnë në një gjë në zhvillim në vëndit. Ajo që e, është... E, kryesore, ajo që njerëzit presin nga opozita janë i detë. Mirë po, në do thonë juve që, ja, e, opozita kërkon për shumë komision parlamentar. Mund të kërkosh komision parlamentar për një qështje, por nuk kërkohet komision parlamentar për dhjetë qështje e, nga to që i shkojnë në mundje gazë sa herë qohet nga gjumi e, sepse këshu i bje vlera edhe komisionëve parlamentare. E, gjithësësi, Për leshja e sot me, uh, mendoj që ka qenë një disfat, ka qenë një disfat për opozitën dhe një fitore tjetër për Edi Ramën. Uh, do të ishte uh, komplet një situat tjetër, nëse Sali Berisha do të ishte personi që në basë dhjetë vjetës, në basë i kalim pushtetin, do të friste vetëm një herë në vitë. Dhe këtë, dhe atë një herë në vitë të, të shprehte i detë të tja, qëndrimet të tja, tre herë le një herë të vlerësonte, sepse çdo qeveri sado punë të këqija do bëj gjoku bën ndonjë punë të, mirë. E njëjta gjë ka vlerëtuar edhe për qeverisjen e Sali berishë. Për shembull, në qofse neve sot kemi plantacione me ullin, super prodhim ullin, ka qenë pikërisht për një ide që pati qeverisja e Berishës për të dhënë ullin me pagesa minimale ose komplet falas. Pra kjo do kishte vlerë po në momentin që tiri gjithë ditën te qytetari digital. Thua qëfar do gjithë që të bje, le themi, rjeti. Filon e zihesh për qëfar do loj gjëje. Filon e bën problem qëfar do loj në gjarje e sila në fund të fundit mund të jenë vetëm një problematik për policin e lagjes, atëherë ty të karën autoriteti ti që ke qënë kryeministër, president, figurë kryesore, politikës shqiptare, zhvlerësohesh, vlerësohesh, ove këshun nuk je më problem për qeverisjen. Sot, Sali Berisha do t'ishtë problem për qeverisjen nëse nuk do k'ishtë e folur gjithë këto ko, por në momentin që delë ove fletë për problematikat që ka në lidhje me familjen e t'ia, delë për shdo ditë në televizionë duke folur se si ishte puna e tokës dhe dhëndrit, se si ishte puna e pagesave të vajzës, atër e ti këtu nuk je më një ishkretar shteti, por e thjesht një prind i shqetsuar për fatin e fëmive të tu, dhe kjo naturisht që nuk të nuk të vlerëson në sytë njëzë. Pasaj, kur ti shkon dhe e, në parlament, fillon e bënë shërë në parlament, fillon e zjeq, fillon e thyën karigët, atëherë kjo të regonë që ti nuk ke strategi, pra nuk është më problemi që të qalonë strategia, ti nuk ke strategi. Dhe kjo është një problemi ma. E kemi thënë që kjo lojë opozite po blokon edhe lindje në opozitave të tjera. Mirë po kjo nuk është problemi sa liberishtës, në fakta e i ka halin e vetë. Po në gjithësësi edhe kjo opozit në qofse si veprintari të saj kryesore mendonë thyrjen e salës e parlamentit, atëhere kjo është një problem, një opozitë e cila është problem për policinë e rendit, dhe detyrohet drejtori policisë i tiranës, të unë një voza i shkonjë që të, të vendosë i rendin, si kur kemi të bëjmë me një grupë hajtu të shduqanesh, sësa me politikanë të cilët nësët dhe i pretendoheshin që të, të mërën indritimin e bëndit. Kjo është një problem i malë, mungesa e strategjisë, mungesa e ideve, është një problemi madhë për opozitën, dhe me sa duket, nuk është një problemi përkoshëm, është një problem genetik i saj, i kësaj opozite, e cila përveç të tjera është vuan edhe nga një trafiket mërë shumë deputet, të cilët as vetë nuk e dinë se shfarë duan, që këtë deputet që njëherë janë me bashë, njëherë janë pavaru, pasaj kalujnë me berishëm, pasaj kalujnë prapë pavaru, atëherë, këtu është një problem strategie, obje, qëllimesh dhe morali. Dhe do të kenë shumë të vështirë që duke i shtuar vetës edhe faktin e një opozite që e, silët si një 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 të si një rrugat shilaje, atërë vështirë se mbletë vota, po dhe së njeri në shërbime më i mirë që i bënë e diramës. Unë si gjithmonë, ju rikujtoj të beni pjesë e kanaleve tona në Youtube, Dritare TV dhe të Rudina Gjunga, dy kanale së cili më vede, dhe gjithashtu e, të lini komentin të uaj. Falei David.